Jemi rikthyer në studion të pjesë fundit, do flasim për inovacionin, rinin, digitalizimin, ekonomin, të gjitha këto sektore që mblidhen në një term, startupet e reja. Dhe për të folur për këto startupet, çfarë janë startupet, është një term që përdorim shpesh në gjuhën tonë, ne, por edhe politikanët. U kam kënaqësinë kem dy shqiptarë të maqedonisë veriut, mikun tim Blerton Zejneli, studiues i ekonomisë, dhe Gëzim Qailin, konsulent IT, një term më shkurtër besoj më okay. Blerton, Gëzim, mirëmëngjes, faleminderit që u bashkuat. Ta nisim me ty Blerton. Tani termi startup, më thjesht për njerëz të thjeshtë, çfarë nuk kupton? Fillimisht faleminderit, është kënaqësi që jemi këtu sot, dhe të bashkëbisedojmë për tema me interes për gjithëshëm. Termi startup, si fillim, është një term i cili është pikur për të identifikuar kompanitë e reja, të cilat fillohen, dhe të cilat kanë karakteristika të ngjashme, siç janë numri i vogël i punëtorëve që nisen nga një grup i caktuar njerëzish, dhe të cilat paraqesin në treg një mision të caktuar apo një ide të caktuar, e cila pastaj kërkon që të pranohet ose jo nga tregu. Pastaj nga startupet kemi, nëse ato kanë një sukses caktuar, kemi zhvillimin e kompanive të mesme dhe të vogla, dhe nga ajo kalojmë në kompani të mëdha. Gjithsesi startupe ka shumë kompani të cilat mbesin në këtë fazë për një periudhë më gjatë. Ja, një përshkrim i sakt i një studiues ekonomie që e tha në mënyrë shumë të thjeshtë çfarë startupi. Gëzim, a ti je fokusuar tek fusha e marketingut e IT-s dhe duket se tashmë ky vit dhe pandemia na drejtoj gjithë drejt zhvillimit teknologjisë. Si ka ndikuar gjithë kjo situatë në këto startupet e reja që sa blertoni në Maqedoninë të Veriut, por le të themi edhe në gjithë rajonin? Po, pikërisht, unë jam njëri nga ata që kam kriju një startup, kompani të vogël, tash një kohë, edhe tash pandemia, përveç atyre të këqijave që ka ne tash i din, ka pasur edhe disa të mira, ndoshta mund të themi. Një nga ato ka qenë ai përshpejtimi i detyrueshëm i digitalizimit të disa pjesëve. Çfarë u përshpejtua më shumë që dhe ai ishte me gati? Fatkeqësisht këto shtetet që janë pak më pak të zhvilluara siç janë shtetet e Ballkanit nuk ishin të gatshme për këtë përshpejtim të digitalizimit, si mund marrin fushën e arsimit, institucionet tjera shtetërore. Mirë po, pandemia i detyroi që këtë pjesë ta përshpejtojnë, edhe e dim se tash një kohë edhe universitetet kanë filluar, do të thonë, pjesën e digitalizimit, pjesën online, filluan, u detyruan që të fillojnë ta praktikojnë. Gjithashtu edhe institucionet tash shtetënore e shohim se e kanë marrë pak më seriozisht këtë pjesë, edhe kanë filluar, do të thonë, kanë bërë plane që shumë shërbime ndaj qytetarëve më atë pjesën klasike ta largojnë edhe ta kthejnë në pjesën digitale që të jetë sa më e lehtë të qasja edhe të jetë më praktike edhe të jetë e kohës. Berton, kthehemi tek ekonomia, tani këto okay. Thamë që nuk ishte gatshme. Shoqëria, ekonomia, askush nuk ishte gatshëm për këtë hap të digitalizimit. Por në aspektin ekonomik, në ato kalkulime që ti mund të bësh, sa mund të ketë kushtuar një kompani e gjithë ky zhvendosje e gjërave në digitale, në online, dhe sa kohë do i duheshin në normalitet që ta bënte këtë gjë, për mos ishte pandemia? Themi, vlerësoj që në një kontekst të caktuar, gjithsesi që kostoja do të ishte shumë më e ulët, po duke pasur parasysh kërkesën e madhe që është shfaqur për gjitha mjetet digitale, qofshin ato të komunikimit, apo të organizimit projektit dhe punës, mund të shohim që shpeshherë kompanitë tash janë ballafaquar me këtë sfidën e kostove. Por në anën tjetër kemi dhe zvoglim të kostove, edhe ata duhet ta kemi parasysh. Kemi shumë kompani të cilat kanë kaluar nga puna në përzyra dhe tashmë nuk kanë nevojë për një zyrë, për një hapësirë të caktuar. Në anën tjetër kemi dhe kostot e lëvizjes, kostot e afrimit të punëtorëve në vende të caktuara, përveç prodhimit, mendoj në fushat e tjera, veçanërisht në fushën e shërbimeve, kostja e përgjithshme e operacioneve është zvogëluar, dhe kjo fal digitalizimit dhe kësaj shtytje e cila është dhënë nga pandemia për të vajtur në drejtim të digitalizimit të shërbimeve. Por në anën tjetër një kosto ka ardhur dhe me këtë, ofrimi i shërbimeve për menaxhim, platformave për komunikim, blerje e tyre, kemi licencime dhe kështu me radhë, po ashtu trajnimi i punëtorëve, një kosto shumë e madhe, e cila pranojmë ose jo është përshpejtuar shumë,
dhe efekti saj do të tregohet tash në periudhën e stabilizimit të pandemisë. Gëzim, kjo gjithë kështu debat, në maqenit veriu, pas të flasën dhe për Shqiprin, indimoj këto start-upet e të rinjve, apo i pengoj? Tash nëse flasin për start-upet, këtë term zakonisht përdoret për kompani që ka meren me teknologji. Po. Dhe pjesa e kompanive që ka meren me teknologji, pandemija ndoshta i ka ndimu për arsye se ishte koha e shkurt ku shumë kompani kërkonin shërbime digitalizimit edhe do me thonë u rritë punë. Ndërsa një pjesë tjetër të kompanive, pandemija i ka fatkeqësisht i ka ndëshku edhe ka pasur shumë vështërsi. Tash, Maqedonia e Veriut, fatkeqësisht, edhe si këto shtetet tjera, që ka më pak zhvillume, nuk është se ka pasur një plan konkret që realisht të ndimoj kompanit e reja, që bëjmë përpjekje me vetë iniciativ, zakonisht start-upet janë një grup të rinjsh, të cilët ka një ide të përbashkët, edhe fillojnë çdo gjë nga zero, me përpjekjet e veta, me financat veta, edhe tregu sot është shumë konkurent, edhe është shumë e rëndë që nga zero ta kalosh tek një ishi. Edhe tash te pjesa IT që ka jonë, mund të themi se pandemia na ka ndihmuar për shkak se na ka rrit punën fal digitalizimit, edhe ka patur një përshpejtim shumë të hofshëm edhe të pjesa e-commerce, me thonë të shitjet online. Gjerë online, shitjet online, po. Edhe ka qenë goxha mirë, edhe besoj se në përgjithësi për shoqërinë, kjo pjesa e digitalizimit ka ndikuar mirë, edhe u ka lehtësuar shumë më mirë jetën, ta themi. Ndalim pak tek të mbështetje që japin, që jep qeveria Maqedonisë së Veriut për të rinjtë, për inovacionin, për teknologjinë. Nëse mund të bëjmë krahasim me mbështetjen, ju keni pas takimet në Tiranë. Cila është mbështetja që jep qeveria atje dhe qeveria këtu? Kur jemi te mbështetja e startupeve, mbështetja e kompanive të reja, veçanërisht atyre të cilët janë në digitalizim, zhvillimin teknologjik ose sektorin e IT-s, duhet dallojmë llojet e ndryshme, duke filluar nga mbështetja financiare, mbështetja teknike, mbështetja institucionale apo administrative, lehtësimi i mundësive të ndryshme, qofshin ato për punësim, pastaj përgatitje e kuadrave të reja, e kështu me radhë. Por nëse ndalemi konkretisht tek pandemia dhe diskutojmë mbështetjet financiare ose paketën financiare të saj. Okej, pandemi, mbështetje financiare që japin në përgjithësi. Po, mendoj, nëse flasim për Maqedoninë e Veriut për shembull, shohim se kemi disa masa të cilat janë aktive. Një nga ato është fondi për vetpunësim, i cili ofrohet nga agjencioni për punësim, dhe jepet një numër të caktuar të rinjsh të cilat kanë një ide biznesi dhe duan ta fillojnë atë ide biznesi. Si është procesi i organizuar? Sa është korrekt në përzgjedhje dhe në të gjitha procedurat, është një pyetje tjetër që për mendimin tim lë shumë për dëshiruar. Mirpo, si strukturë është një ide e cila mund të zhvillohet. Po. Në anën tjetër kemi fondin për inovacion, Republikën e Maqedonisë së Veriut, është një koncept më i ri, i cili ka qenë ekzistent brenda qeverisë, por është zhvilluar shumë vitet e fundit, për shkak se i është ofruar një buxhet më i madh, ku përkran ide konkretisht inovative dhe ide për biznese të reja në sektorin e IT-s. Më konkretisht, kemi tashmë rezultatet e para nga kompanitë e para të cilat kanë filluar themi të lulëzojnë në treg, si rezultati për krajes e cila është afrua. Thashmë fillim kemi lloje ndryshme për krajes për shkak se fondi inovacioni tashmë ofron dhe trajnimin dhe ofrimin e qendrave të ndryshme të cilat bëjnë mentorimin për krahjen në zhvillimin e biznes planit, planit marketingut dhe zhvillimit të biznes idesë në përgjithësi. Nga takimet që patëm në Tiranë, pam që ka edhe këtu veçanërisht zhvillim në aspektin e zhvillimit të hapësirave të përbashkëta për zhvillimin e IT-s, edhe zhvillimin e inkubatorëve të ndryshëm të startupeve, që mendoj është shpresëdhënëse për zhvillimin e startupeve në afat gjatë, veçanërisht në sektorin e IT-s. Gëzim, kërëvitë e Ramon, disa dalë e ti, ka qenë fushat, ka thonë që në Vlorë, në Korçë, do ketë vënde punësimi për IT që mund të rinë deri në 10.000 euro paga në muaj. Është reale kjo pagë për dikë që merret me IT? Dikush mund duke punuar vetëm me atë gjë, mund të përfitoj pak deri në 10.000 euro në muaj? Nëse ja kaq të mëdha të ardhurat nga kjo punë, është pyetje thjesht. Me IT, me veçanërisht me programim, janë të mundshme këto paga. Mirë po, nëse e shohim përsëri, do të thonë shteti duhet të angazhohet edhe më shumë në këtë drejtim,
në digitalizim, në shërbimet të cilat ndoshta është dashur shumë më herët ti filloj dhe ti ken mundësi të ri që shembull një nga mangësitë nuk e di saktash në Shqipëri, po në Maqedoni, Veriut. Maqedoni e Veriut është. Miqtan të ambasadës greke më një herë agoj. Tash e sa vite ka përpjekje, por nuk ka ende rezultate që është e turshme, nuk kemi PayPal. Okay. Edhe, në më thonë, ti edhe nëse ke një pagesë, diçka ke vështirësi për ti tërhequr edhe të ardhurat që ti ke fitu me mund edhe me djerës edhe me punën tënde. Sektori IT-së pa diskutim duhet të shumë më shumë përkrahet, se ka një ardhme të shkëlqyeshme, ajo është ardhmja, edhe përparësia e jonë çka kemi, si shtetë çka jemi në Europë, kemi mundësi reale edhe shumë të mira që të punojmë me tregun e jashtë. Mm. Për arsye se pagesat në shtetet tona janë pak më të ulta, edhe kompanitë jashtë me shteteve edhe në Amerikë, edhe në Europë kanë interes të madh që krahu i punës është më i lirë dhe kanë interes shumë të madh që të kemë bashkëpunim e partneritet me kompani që ka veprojnë në Ballkan. Edhe kjo do ishte shumë një përpjekje shumë e mirë, ndoshta që edhe qeveria, edhe bashkia, flasë më shumë tash për Maqedoninë e Veriut, të fokusohet, të ndihmoj në ide çka tha edhe Blertoni, më thonë në hapsirat e përbashkëta, çka njifen, çka ka një kosto shumë të kapshme për një grupacion të ri, çka dëshirojnë ta zhvillojnë një ide. Edhe pikërisht edhe me Blertonin jemi duke diskutuar edhe mendojmë që fillojmë diçka të ngjashme, ende jemi duke zhvilluar iden, prandaj jemi edhe në Tiranë për të pasë çka kanë bërë shtetet e rajonit, edhe besojmë se në të ardhmen. Uroj të jetë një nisje mbarë kjo. Berton, duhet ndalem pak tek këtu, kjo është pyetje për të dy. Tek këto bizneset e reja të rinjve, me që një të rriut, kush domine më shumë? Shqiptarët apo Maqedonasit? Jo, okay, nuk është pyetje nacionaliste, jo, thjesht përpara. Jo, është trendi. Është një trend, jo, është një trend shumë interesant. Sidomos viteve të fundit shohim që ajo që shpesh herë thuhet në teori, shohim që fillon dhe vjen dhe në praktik, ku ekonomia ose bashkëpunimi ekonomik kalon barierat kombëtare apo nacionale. Dhe shohim shumë kompani të reja tashmë, sidomos sektorin IT-s, që janë me bashkëthemelues të jo vetëm shqiptar, maqedonas, por edhe me bashkëpunëtor të huaj, 2-3 apo 4 bashkëthemelues, kryesisht nga Shtetet Bashkuara të Amerikës apo Gjermania apo këto vende të gjermanofonse. Dhe shohim që shumë startup, shumë kompani kemi një bashkëpunim të madh mes dy etnive, që është pozitive në kontekstin e asaj se dëshmohen aftësitë e ndryshme dhe njerëzit vlerësohen për atë që janë, për arsimin që kanë dhe për aftësitë të cilat i përfaqësojnë. Një gjë që duhet thuhet dhe është shumë evidente, është një zhvillim shumë i hofshëm në kryeqytet dhe një ngjecje në qytete të tjera sa i përket zhvillimit të supermarketit, edhe veçanërisht sektorit të IT-s, është një tendencë për të afruar drejt qendrës, më afër institucioneve, më afër atë. Atë e kemi ndjerë edhe në Shqipëri, dhe mendoj është trend edhe në Kosovë dhe në shtetin e rajonit. Okej, në Tetov ti jeton Tetov dhe ti je detyruar tashmë të shkosh në Shkup për të bërë çdo gjë apo jo? Jo detyrimisht, po mendoj përgjithsi si trend janë më afër institucioneve për shkak të edhe të tregut, edhe të ofrimit të njerëzve të cilët kërkojnë një standard tjetër të jetesës, dalin nga universitetet, kuadrot e reja e kështu me radhë. Gëzim, ku janë më mirë shqiptarët? Kur them shqiptarët, them shqiptarët gjithë në IT se sa shtetet e tjera të rajonit. Cila është pika fort që ne duhet aty të asaj të mshojmë? E ke fjallën cilin nga këta tre shtetet? Jo, në fja shqiptarën, kombi shqiptarën, ne le themi, shqiptarën në Shqipëri, me që një dërgjithë në Kosovë, nga ato që bashkëpunime që të ka parë dhe aftësitë e shqiptarëve, cila është pika jonë e fort që në dalon nga tjerët? Pika jonë e fort, pa diskutim që në dalon do shtë nga tjerët, është rinia jonë, qka i kemi është një rini, do me thonë, shumë kërkuse, shumë ambicioze, shumë të aftë, pa diskutim. Rinia pësi në Kosovë, Prishtinë, Tiranë, po edhe në Maqedoninë, do me thonë, e ka të i kaluar këtë pjesën etnikë ose ankesat se jetojmë në shtetet varfëra ose shtetet pashvillume, edhe janë të fokusuar shumë
të pjesa IT-së edhe të pjesa e dizajnit, edhe fokusu i tyre është, më thonë, tregu global. Edhe kjo e ka bërë atë kemi një rini, do të thonë, me aftësi të jashtëzakonshme që kanë kapacitete shumë të larta, po që fatkeqësisht ju mungon pak ai suporti institucional, çka e përmendëm edhe më herët, ajo shtytja ndoshta çka duhet t'ju jep institucionet, mundësia që ta tregojnë veten edhe të zhvillojnë idet e tyre, edhe e mira e IT-së është, domethënë se tregu është gjithë. General është i përgjithshëm, ti mund një ide ta zhvillosh në Tiranë edhe ta shesësh në Amerikë ose kudo që ka treg. Kjo është përparësi shumë e madhe edhe këtë fatmirësisht rinia e ka kuptuar edhe vazhdon domethënë ta zhvilloj me një hof shumë të madh. Dhema, dhe një në fund fare do duhet në të dy një këshill për gjithë të rinë që janë të dyzuar për nisur një iniciativë të re. Në aspektin ekonomik, në aspektin IT. Në aspektin ekonomik mendoj që në shumë fusha ekziston një hapësirë, themi e palëvruar dhe me shumë mundësi për të realizuar dhe mendoj që veçanërisht në vendet tona edhe pse jemi ekonominë në tranzicion për një periudhë më të gjatë, gjithsesi ekzistojnë mundësi dhe të rinjtë besoj fort duhet të zhvillojnë idetë e tyre këtu dhe të kenë mundësi që pse jo të bashkëpunojnë me botën, por të ofrojnë, të kryojnë dhe vendet reja të punës dhe një zhvillim për vendet e tyre. Mendoj që ka shumë mundësi, mjafton që ato t'ju ofrojnë organizatave ndryshme, institucioneve ndryshme të cilat ofrojnë përkraje, mentorim, biznes inkubatore, kështu me radhë, dhe përkraje për zhvillimin e ideve të tyre. Po ashtu kemi edhe forume ndryshme të investitorëve, shpeshherë kur nuk një grup të rinj ka një ide shumë të mirë, ka një plan se si duan ta realizojnë atë, por nuk i kanë mjetet financiare, t'ju drejtohen këtyre investitorëve të ndryshëm dhe të kërkojnë përkrajen e tyre për të filluar një biznes. Mendoj që kur nuk është vonë për të filluar diçka të re, dhe mendoj se çdo mundësi e re krijon pastaj dyer për të ardhmen. Dhe pa dyshim inkurajoj të gjithë që idetë e tyre, të cilat shpeshherë i bisedojmë në kafene, ti materializojmë duke i vendosur dhe duke i provuar ato në treg. Gëzim? Edhe pse ka shumë kompani, ka shumë ide që ka janë zhvillu, përsëri do më thonë ka hapsirë për ide të reja, prandaj gjithë të rritë duhet të vazhdojnë, punojnë, të mendojnë që të hynë treg, mos dorëzohen, bëjmë përpjekje të vazhdueshme, duhet të kemi pak durim, ndoshta një periudhë pak më e gjatë duhet që të fillojë dhe të jepë rezultatet, po patjetër, domethënë tregu ka shumë hapësirë të mëdha që a mund të zhvillojmë ide të reja, mund të zhvillojmë kompani të reja edhe vetë punsohemi, të krijojmë edhe vende tjera pune për edhe për të tjerët. Prandaj këshilla ndoshta do jetë që të fokusohen më shumë të këto trendet botnore të edukimit, që ka janë kryesisht të programimit, të inteligenca artificiale, të zhvillimi i lojrave, animimi, grafik design. Për atë që ka e theksua më herë, më thonë, tregu është global, edhe mundësit janë pa fund, vetëm falë aftësive të tyre. Kjo është mëse sakt. Dhe më fakt, mbeti më bëndaj që sa Blertoni që shumë start-upet reja në Maqedoninë e Veriut, nuk ka më dallim mes mesia shqiptare në Maqedonas. Kjo është dëshmia e saj që ka më shumë gjëra që na bashkojnë se gjëra që na ndajnë dhe uroj që realisht kështu të jetë gjithmonë, do të vazhdojë gjithmonë. Dima, shumë faleminderit, ju uroj shumë suksese dhe uroj që të jetë një rrugë mbarë kjo që e rrotull për të finalizuar dhe për të çuar Maqedoninë e Veriut diçka të re, për të cilën ndryshim që ndikon të gjithë shqiptarët natyrisht. Faleminderit edhe një herë, uroj shumë suksese.